që ky është një moment historik, është moment historik që do të ngelet në memorien e zhvillimit të këtij vendi, siç ka ngelur qartësisht edhe momenti 2008-s. Tashmë u bë qartë që produkti i sjell Shehu Razi është produkti i dy partive politike, është qartësisht një pazar. Është qartësisht një pazar i cili nuk merr përsipër asgjë nga interesi publik, nuk merr përsipër asgjë nga ato se çfarë rekomandimet e Odirit kanë thënë apo vendimet e gjykatës kushtetuese kanë shkruar. Sigurisht që nga ky moment që gjithë procesi u zhvillua errët në errësirë, produkti mund të ishte ndryshe vetë se ky. Këtu merr kuptim edhe fakti se pse u sabotua reforma zgjedhore. Me gjallafi për çështjen e primit, këtu e keni marrë primin. E ky është primi që u shkëmbye sot me këtë pazar. Nuk e morri dot në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Në atë kohë, kur bashkëtonim bashk. E kërkove, apo jo? Dhe nuk e morre dot as primin, as gjë tjetër. U hodhe deg mdeg. Pazar me votën e shqiptarve u nuk bëj. Ndaj kjo ishte përgjigja që ke marrë ti dhe kush do tjetër si për teje, apo anash teje. Tani çfarë është ky pazar? Është fare i thjeshtë. E para, Omar diskutoi propozimet e mia krahasuar me atë që me sa duket do të jetë vota nesër apo pasnesër. Shqipëria një zonë është mënyra e vetme për të mos ia dhënë Edi Ramës në tavolinë 12 mandate qyl.